Now, this might be a mistake that I'm calling you this late. Kur kam nevojë për një për ju step back, kjo nuk diskutohet. Enough. Tu mas ke një pastër këtu, unë nuk më me ja leju as vedit as ty e këtë gjak, kështu që kam nevojë për një periudhë step back. Friend Të zone. thot çfarë? Jemi miq. Friend zone. Yes. Ne jemi miq. Okay. Ooh, might be a mistake that I'm calling you this late. But these dreams I Është shumë e vështirë sepse në momentin që krijohet kjo gjëja, s'mund ta shoh Indrin si mik. Vanessa ka qenë personi i parë që mu ka ringjallë diçka të veçantë. Edhe më vjen tmerrësisht keq. Ne ku qëndrojmë me gjithë këtë gjë, se Vanessa, ti vazhdon e mban të njëjtën pyetje të shtri herë. Po ta jap presion. Normal me Vanessa, nëse ne vazhdojmë, nëse ne, nëse ne. Okej, e lejmë. E lejmë si temë, unë nuk dua të të ushtroj as presion, as një gjë. Gjaja jonë me Vanessën ka qenë fundamentale. Of the past, how the things you Dalje nga vetja ka në kullën në grupin, do më thonë, nuk kam qenë e Indri. Ndihem e zhgënjyer normalisht. Jam në një fazë që kam nevojë me marrë frymë, besoj që e kam drejtën. Mendoja që siguria ishte dhe nga anë e tij. Things you love don't last. Even Ndoshta do e kisha frenuar pak veten deri diku. Ooh, maybe I'm just a fool. I still belong with you. Anywhere you, anywhere you are. Ooh, these minefields that I Kam menduar deri sot në mëngjes që ishim okay, madje ne u përqafuam. Në fund mendova që çdo gjë aty te dhoma ishte shumë okay. Për Derisa mu nuk ishte okej. Nuk ma the këtë gjë. Duke ditur tashmë atë që di që ai s'është gati dhe nuk do jetë gati për një kohë të konsiderueshme, Close to you. lëndoj veten pastaj duke i shkuar afër. Nëse të duhet kohë, it's okay. Unë normalisht dua të të rri afër, të gjitha. Lost until all the lights were Të qenit këtu brenda, ta shikoj ditë për ditë, e bën shumë të vështirë, nuk e di. Now this Të kuptoj. Nuk kam dash të të stresoj. Di që s'ke dashur. Shqyqër që mora një pozicion të qartë, edhe për atë gjë një vedin shumë faj, e kam gabu. Jam i bindur për atë që thash, s'ka shanse unë me fillu një histori të re. Jam shumë, shumë e përfshirë dhe Indri thjesht s'është gati për diçka. Pa zgjidhur vetëm këtë fundit, ta në historitë e mia të fundit. Nuk mundem ta jetoj këtë gjë me shpresë gjatë gjithë kohës, sepse unë s'di sa kohë do i duhet Indrit. Më duket sikur më kanë ardhur kështu tuk, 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 tuk. 4-5 shuplaka, s'po mundem dot të marr veten. Duhet të kuptoj se kur është momenti që të mos të jap vetes time më shpresë te kjo gjëja. Pra e vetmja gjë që ti do bëje për mua është gjëja që ti sa bën dot. Më vjen shumë keq për Vanesën, sepse Vanessa ka shumë ndjesi të maja për mu, por s'kam çfarë më bë. Ma e pralla. Now this might be a mistake that I'm calling you this late, but these dreams I have of you ain't real enough.